este é a herda na basquina escotras, que hoje só lá é crescida da basquisa escotras, që ka qenë mbushur plot deri në brëm në 12 natës duke diskutuar për çështjet vendore. Dhe zakonisht ne këtu bëjmë debatet më të rëndësishme, e kuptohet që kjo vlen jo vetëm për politikanët, por vlen për qytetarët e thjeshtë, vlen për të rinjt sidomos, kur ka takime të tilla dhe unë jam shumë e kënaqur që sot salla është e mbushur me të rinj që kanë ardhur të vizitojnë qytetin e Shkodrës nga ora vajgurore dhe nga Roskoveci. Dua të falenderoj Malindën, kryetaren e Roskovecit, po për mua është Majlinda, një kolege shumë e mirë, me cilën ne bashkëpunojmë edhe komunikojmë në vazhdimësi, kemi komunikuar gjatë gjithë këtyre viteve, të cilën e falenderoj që ka gjetur kohën edhe mundësinë për të shoqëruar, por njëkohësisht edhe për të vizituar bashkinë e Shkodrës. Dhe kjo nga ana tjetër është edhe një ftesë për mua për të ardhur për të vizituar bashkinë e Roskovecit, por njëkohësisht edhe turës vegurore. Duke përshëndetur edhe kryetarin e urës vegurore me këtë rast që ndodhet në punë dhe falenderoj për iniciativën në mbështetjen që ju bën ju. Shkodra është një qytet i bukur i Shqipërisë, në veri të Shqipërisë. Është një ndër qytetet që ka pasuritë më të mëdha natyrore, por njëkohësisht edhe kulturën, artin, historinë, njerëzit, mikpritjen, traditën, produktin e vet territorial, që nuk lidhet vetëm me historinë, por lidhet edhe me produktin territorial. E njëkohësisht ka dhe sfidat e veta, sikur se çdo qytet tjetër në Shqipëri. Futet në qytetet e mëdha në Shqipëri dhe kuptohet që përveriu në Shqipëri është një peshë, mban një peshë të konsiderueshme kur bëhet fjalë qoftë për iniciativat, për inovacionin, për mundësinë, për eksperiencat e mira, por edhe për mundësinë për zhvillim ekonomik, sepse Shkodra ka atë potencialin që historia ja ka dhënë, por edhe mundësia ja ka dhënë. Unë jam kryetari i bashkisë së Shkodrës prej 4 vitesh dhe gjatë punës tonë jam përpjekur që me hapësirat që ne kemi pasur, me mundësitë financiare që ne kemi pasur, të mund të angazhojmë shumë të rinjt, por jo thjesht për të marrë mendimin apo për të qenë pjesë e një diskutimi, por për të qenë pjesë aktive e zbatimit të asaj çfarë ne, për të ecur një hap më tutje, e zbatimit të asaj çfarë ne realizojmë. Në fushën e arsimit, në fushën e kulturës, në fushën e muzikës, në fushën e artit, në fushën e sportit. Ne jemi ndërbashki që financojmë shumë në aspektin e angazhimit në sport. Në fushën e monitorimit dhe kur bëhet fjalë për transparencën dhe informimin për publikun, në fushën e bashkëpunimit me organizata rinore dhe të tjera që mbulojnë edhe pjesën atyre grupeve të të rinjve që kanë nevoja ndryshe, komunitete vulnerabël, duke bërë të mundur që ta alokojmë fonde dhe të mund të japim mundësinë që ata të zhvillojnë pikërisht atë çfarë është prioritare dhe nevojë për ta. E nga ana tjetër të incentivojmë konkurrencën, mendimin e mirë, atë çfarë është inovatore. Jemi përpjekur që të realizojmë aktivitete që incentivojnë si përmarrjen tek të rinjt, ngjan pak utopike, shpesh në Shqipëri, por nga njëherë me pak inteligencë dhe me pak mundësi edhe të vogla financiare, ne kemi arritur që të impaktojmë. Kjo jo vetëm përmes fondeve lokale, por sidomos edhe përmes fondeve që ne kemi mundur që të orientojmë të rinjt dhe të asistojmë për të aksesuar fonde të tjera të donatorëve, GTZ-ja, USAID-i apo të tjera, që lidhen pikërisht me si përmarrjen dhe ngritjen e bizneseve, duke bundësuar kështu hapësira për inkubator biznesi, për zhvillimin e ideve të tyre dhe mbështetjen kur bëhet fjalë në këtë rast. Kuptoj që ne punën me të rinjtë kemi nisur herët, kemi arritur që të kemi një qendër publike të parë në Shqipëri në nivel vendor të posaçme për të rinjtë. Ajo është ka hapësirat për të gjitha organizata që duan të bëjnë aktivitetet e tyre, kuptohet në një koordinim dhe thjesht koordinim, pa ndërhyrë në atë çfarë ata mendojnë që është e nevojshme për ta, dhe kemi bërë të mundur që të kemi infrastruktura si pas fushave të interesit, dhe Ëngjëlli do të shpjegoj pak më mirë, Ëngjëlli është koordinatori qendrës, si pas fushave që ata kanë të interesit, ja japim hapsirën për ta bërë atë të mundur. Vazhdojmë të bashkunojmë me shumë institucione. Universiteti, ne jemi një qytet universitar, që do të thotë kemi rreth 10.000 studentë që çdo vit vinë dhe frekuentojnë universitetin. Kemi shkollat e mesme, por njëkohësisht edhe shkollat e tjera, sepse bashkia e Shkodrës, sikurse bashkia e Roskovecit, ka përfshirë të gjitha njësitë administrative,
edhe në fshatrat tanë. Kështu që ne jemi përpjekur që të shtrim edhe të përfshim që të gjithë. Është sfidë, nuk është e thjeshtë. E rëndësishme për ne ka qenë politika përkundrejt lehtësive që ne mund të japim të rinjve kur bëhet fjalë në sistemin fiskal. Tashmë edhe me kartën e studentit jemi ndërbashki pararoj që kemi para pa, që jo vetëm transporti publik për lehtësinë që parashikon ligji që në fakt që në vitin 2015 kjo është vendosur, por pastaj me kartën e studentit edhe njësër aktivitetet të tjera që ne jemi përpjekur që t'i lehtësojmë aksesin të rinjve në fushën e sportit, kulturës, artit, bibliotekës. Jemi bashkia që financojmë institucionet kur bëhet fjalë për teatrin, qendrën kulturore të fëmijëve, qendrën rinore, muzet, bibliotekat. Pra jemi një qytet që i ka të gjitha këto aspekte. Dhe nga ana tjetër, jemi përpjekur që të ndërtojmë ato që janë qendrat tona për familjen, duke fokusuar edhe aty në nevojat e atyre familjeve ku kanë edhe të rinj që kanë një nevojë për shkak të kushteve ekonomike dhe sociale. Ne kemi ngritur 14 qendra komunitare. Jemi e vetmja bashkinë në Shqipëri që në çdo njësi administrative kemi një qendër komunitare. Kjo një risi kur bëhet fjalë për sistemin social që ne kemi ngritur, por me synim që të ndihmojmë familjen, ku pjesë e familjes pa diskutim qendër dhe të rinj. Unë jam shumë e mirë pritur. Gjithmonë ka kërkesa më shumë. Është normale, është më se normale. Politikanët në këtë rast, por mendoj që ata që janë në nivelin vendor, e kanë mundësin që të dëgjojnë më shumë e të përgjigjen më shpejt. Kjo falë fakti që ne jemi në këtë qytet, jemi në qytet dhe bashkëpunojmë me qytetin. Ndryshe, nuk menaxhohet qyteti. Prandaj, kjo është njëkohësisht detyrë për të dëgjuar, është përgjegjësi, por nga ana tjetër, pastaj është edhe një mundësi që jepet të rinjve për të qenë aktiv. Jo vetëm për dhënë mendime dhe për thënë kjo nuk shkon. Ne përpiqemi që ta çojmë fjalin deri në fund, që do të thotë kjo nuk shkon, por si zgjidhet. Dhe përpiqemi që të marrim atë çfarë ata propozojnë dhe për ta bërë pjesë të programit tonë. Mendoj që Bashkia Shkodër është një shembull i mirë. Ne jemi me qendrën rinore dhe me të rinjtë tanë, por edhe me organizata të tjera rinore pjesë e kongresit rinor kombëtar dhe marrim pjesë aktive edhe në formulimin e politikave në nivel kombëtar, kur bëhet fjalë për konsultimin e ligjeve në nivel kombëtar, si ka qenë ligji për rinin apo ligjet e tjera që lidhen me pikrisht me fokus rinin, dhe kemi dhënë mendimet tona që janë nuk janë të kryetarit të bashkisë, por janë të rinjve. Dhe mendoj që kjo do duhet të jetë një proces i vazhdueshëm, sepse sfida jonë është që të rinjt tanë të vazhdojnë dhe të aspirojnë dhe të mendojnë një të ardhme në vendin e vetë. Unë kam qenë re kur kam hyrë në politikë, 27 vjeç. Kam qenë nën kryetare e bashkisë së Shkodrës 27 vjeç. Kuptohet që në atë kohë, imagjinoni, nuk bëhej fjalë, po flasim për vitin 2004, në atë kohë askush mund ta mendonte që një njeri mund të arrinte në atë nivel. Por fakti është që ka shumë të rinj që kanë arritur gjatë këtyre viteve. Dhe jo rastësisht, duhet t'i japësh shumë nga vetja, nga koha, nga familja, duhet mësosh për ditë, të gjesh hapësirën për ta thënë fjalën tënde, për t'u aktivizuar, për të besuar në idealin tënd, për të dhënë diçka që pastaj zë vend në atë hapësirën sociale, pastaj pse jo edhe në fushën politike. Unë dua së pari të falenderoj donatorin, sepse në fakt ky është aktiviteti i parë ose takimi i parë që unë jam prezent me të rinjt për këtë projekt. Dhe dua të falenderoj donatorin që përsëri ka mbështetur, le themi këtë ide dhe këtë iniciativë të organizatës për të riaktivizuar dhe për ta bërë më të gjallë jetën e të rinjve edhe në Orëskovec dhe në Urë Vegurore. Sot ne jemi në Shkodër. Shkodra është djepi i demokracisë, është qyteti i trashëgimisë kulturore, ku individi ndihet qytetar, spari brenda vetes, dhe pastaj me gjithçka që rrethon në shoqëri, me njerëzit dhe me gjitha institucionet. Dhe për te faktit që ne vim nga bashkit vogla, si që Shëroskoveci dhe Ura Vajgurore, unë mendoj që gjithë se si li për nesh duhet ndihet kështu spari, duhet ndihet qytetar brenda vetes, dhe nuk duhet ta ketë atë drojen dhe ato le themi kufizimet që prit se unë jam nga ky vend dhe nuk mund bëhem dot si ai tjetri. Nëse gjithë secili nga ne i heq ato kufit, i heq ato barrierat dhe ndihet i plot dhe i lirë brenda vetes për ta thënë mendimin e vet,
për ta kërkuar të drejtën e vetë kudo që ndodhet. Në çfarë do lloj moshe që ai është, unë them që vetëm kjo është mënyra për të ecur përpara dhe për të zhvilluar spari brenda vetes, për të zhvilluar gjithë shoqërinë, gjithë ambientin ku ne jetojmë dhe gjithçka tjetër që ne duam të arrijmë. Voltana i bëri një përmbledhje shumë të mirë, shumë të shkurtër, gjithë asaj që ajo përfaqëson dhe gjithë qytetit të Shkodrës. Kjo do të thotë që Voltana e njeh mirë punën e vet, e njeh mirë rolin e vet. Ti je kryetar bashkisë, spari është përgjegjësi. Është përgjegjësia e parë fare që lind dhe që njeriu që ka marrë përsipër këtë detyrë duhet ta ndjejë brenda vetes. Pastaj është përgjegjësia për atë, për gjithë njerëzit që rrethon, në të gjitha moshat, në të gjitha kategoritë, për të gjitha shtreset. Dhe të gjesh kohën dhe të jesh pranë të rinjve ose të mbështesësh iniciativat e reja nuk është ndonjë gjë e madhe, po është minimumi i detyrës dhe i kësaj përgjegjësie. Bashkia Roskovecit, unë e thashë është bashkia e vogël, por kjo nuk e ka penguar që të marrë iniciativa, që të kërkojë gjithmonë më shumë projekte, fonde pafund për të realizuar dhe pse jo për të qenë le të themi disa herë edhe në ballë të këtyre iniciativave dhe të realizimeve. Mua më vjen mirë që është zgjedhur Shkodra si model për të parë le të themi se si funksionojnë qendrat rinore, se si funksionon bordi rinor dhe pse jo ne kur i kemi këto modele brenda vendit, pse mos ti marrim, pse mos ti shohim, pse mos ti kemi le të themi si orientim për zbatim dhe pse mos të zgjedhim prej tyre më të mirën e mundshme në mënyrë që dhe ne të rritemi dhe të zhvillohemi. Shqipëria ka pasuri pafund. Shqipëria ka mundësira pafund, mjafton që njerëzit që janë në të drejtim, kudo qofshin ata, qoftë në nivelin vendor, qoftë në nivelin qendror, për te ngjyrave të politikës, mjaft që ata të bëjnë të pamundurën me këtë përgjegjësi morale, njerëzore dhe ligjore për të zbatuar dhe për të zhvilluar vendin e vet. Sot në Roskovec, fal këtyre iniciativave, fal kësaj kërkese që kemi brenda vetes, që tek unë para dhe gjithë stafit dhe gjithë atij grupit që veçanërisht punon për të rinjt me Evën, që ne e kemi sot këtu prezente, unë dua ta falenderoj për gjithë punën që bën. Eva është drejtoresha ime e artit dhe kulturës dhe gjithçka e tjetër që ka të rinjt në Roskovec. Dhe ne sot kemi një qendër rinor në Roskovec, është qendër multifunksionale, të cilën jo vetëm që e kemi ndërtuar, por ajo që është më rëndësishme kemi arritur ta vëmë në jetë. Kemi arritur që ta kemi të gjallë, ta kemi në funksion, ta kemi me jetë dhe jo vetëm për të rinjt, por për gjitha kategoritë. Mua më kujtohet mbledhja e parë që ne kemi bërë, e improvizuar e Këshillit Bashkisë këtu e 2 vite para, besoj ka qenë me një tjetër projekt, me një tjetër mundësi, ndoshta jo kaq mbështetëse sa u takon mundësive financiare, por në këtë mbledhje të parë të rinjt që ishin prezent kanë paraqitur disa kërkesa. Dhe sot mua më vjen mirë që mbasi kanë kaluar 2 vite ato kërkesa tyre janë plotësuar. Dhe ky është thash, nuk është asgjë më tepër përveç se përgjegjësia dhe detyra që ne kemi përpara të gjithëve, por sidomos përpara të rinjve. Unë nuk dua të zgjatem shumë në fjalën time. Vetëm dua t'ju them gjithë juve, vetes time së pari, që çdo mundësi që del përpara duhet shfrytzuar në të mirën e gjithë gjësonë të përbashkët. Le ta shfrytzojmë sot këtë mundësi. Le ta shohim sot Shkodrën. Le ta shohim sot gjithë atë që Shkodra përfaqëson. Qendrën rinore që bashkia ka, po pse jo dhe atë ku ishit ju, që fjetët. Si mundësira më të mira, si modele pozitive, le ta shfrytzojmë në maksimum Voltanën përmes pyetjeve tuaja, të cilat unë jam shumë e bindur që do të jenë një burim iniciativash, idesh, po edhe rrugësh, për të bërë më të mirën për ato vende, për qytetet tona, për nga vim. Qoftë për Roskovecin, qoftë dhe për Urën Bajkurore. Unë ua kam thënë dhe njërë tjetër në takime që ne kemi bërë. Ua kam thënë të rinjve dhe ua them gjithmonë. Në qoftë se nuk bëjmë ne për vendin tonë, si do të zhvillohet, çfarë presin që të tjerët të bëjnë për vendin që ne jetojmë. Fillon nga vetja së pari. Që tek ndryshimi i mendimit dhe ky mendim i ndryshuar në drejtimin pozitiv i zbatuar ashtu siç duhet, pastaj në mënyrë që këto lloj gjëje të përmirësuara na vlet gjithëve. Jemi shumë të kënaqur që jemi sot në Shkodër. Unë jam Zoita Bardhi, jam drejtuese e projektit për një pjesëmarrje reale të rinjve në bashkitë Ura Vajkurore dhe Roskovec. Një projekt i financuar nga USAID dhe i zbatuar nga organizata Ura të Reja.
Ne kemi krijuar dy borde rinore, një në Urvegurore dhe një në Roskovec, dhe kemi ardhur në Shkodër, pasi Shkodra është një qytet ku kemi vënë re që të rinjt janë aktiv dhe aktivizohen, dhe ne duam të shkëmbejmë eksperiencat tona me Shkodrën. Çfarë bëjnë të rinjt e Shkodrës, si mbështet bashkia Shkodër, dhe si të rinjt mund të angazhohen në jetën publike në komunitetin e tyre. Ne kemi dhe mbështetjen e kryetares së bashkisë Roskovec, të cilën unë e falenderoj, dhe është një rast për të përshëndetur kur kryetari bashkisë i mbështet kaq shumë këto nisma. Dhe kryetaria bashkisë me shumë dëshirë na u bashkua në këtë vizitën tonë studimore në Shkodër. Dhe në këtë shkëmbim eksperiencash ne shpresojmë të mësojmë dhe të kemi bashkëpunime të mëtejshme me njëri tjetrin. Faleminderit.